gjithë jemi në birë. Jemi në birë. Shëndet edhe mbarësi në familjen tuaja dhe në çdo familje shqiptare. Uroj që një vit një vit në punë e mirë, në qytetësi institucionale dhe në shumë rezultate dhe në ndjenjë qytetarëve. Na ka sjellë besimin qytetarëve nga gjithë anët e vendit. Ata presin që ne të marrim parasysh interesat e tyre dhe interesat e vendit. Do gjiresh kujdes, kur propozojmë apo ndajmë ligjin. Të rinj, duan të rrinë se nisë nga përtanë shpenjë, tu e ka si me do opcion tjetër. Të mëshuar i do të sigurohen se mund të zilë në studës në shkudet e rrinë të bardhë. Në qytet apo në shak. Në dojë sigurit në Ky sesion nuk është thjesht marrëdhënie në kalendar. Standarde që presh Shqipëria përmes e aftësisë për ta kthyer vendin në Shqipërisë në ligje të mira, diskutime më forta dhe dialog politik i efikas. Transmisioni të parë përballet me ngarkesë të ndryshme punën e Dorzoja drejtësi që kesh kuvon. Në partinë në pushtet, partinë e kremit e ka thënë, ju i një partia. Në Shqipëri po përballet me testin më serioz të shtetit të drejtës. Zëvendës kryeministri Aballuku, ja ku e keni, në Kongres të Shtetit të Bashkuara. Dhe ju jeni Balluk të gjithë. Ministra e Infrastrukturës, kryeministri Edi Rama. Potencialisht nuk i ishti prioritetin në Gori Hajduke. Jeni lupi të gjithë. Të gjithë. Greunin kam dhe fristi, jeni lupi. Si që jeni. Dorzoja drejtësis. Mos merë peku vëndin. Dorzoja një drejtësis. Dorzoja drejtësis. Respekto rregullore, respekto kushtetutën, mos pengo drejtësi. Mos pengo drejtësi. Mos pengo drejtësi. Ke 2 muaj që marrë e kuvëndi. Respekto rregullore dhe kushtetutën, dorzoja drejtësis. Dorzoja një drejtësis. E ka vëndi në burg, jo kuvënd. E ti që është atyra se gjithë që ajo. Jeni lupi. Në burg, në burg. Jemi ju është Balluk. Pas prej dekadash. Do të vazhdoj të ushtroj. E ka më bukër. E ka rallë monta në botokëti. Dorzoja i drejtësis. Respekto kushtetutën dhe rregullore, dorzoja drejtësis. Dorzoja drejtësis. Respekto rregullore dhe kushtetutën. Dorzoja drejtësis. Dorzoja një drejtësis. Dorzoja një drejtësis. Mos mbroni korupcionin, dorzoja një drejtësis. Dorzoja një drejtësis. Ke 2 muaj ke marrë pend kuvëndin. Nuk ullon dhe ti të nëzhet. Kriminet. Dorzoja drejtësis. Dorzoja drejtësis. Ke 2 muaj ke blokuar kuvëndin. Ke 2 muaj. Për të kontrol po flet. Për të kontrol po flet. Po kontrollosh ti Edi Rama.
Do kontrollosh ti Edi Ramën. Ai tha mos folni fare. Bëhet praktike që dushme, ligjet mate jo vetëm në sallë, por në terren, te qytetarit. Lidh Këshillin dorëzojan i drejtësisë. Sesionin kaluar ndroi bashkëpunimi i funksionarëve në institucionet e pavarura, Dokumentin e Kongresit Shteteve të Bashkuara, Komisionit Jashtëm për Europën, kushtuar Lubi Ballukut, Lirë Sudenit dhe Lirë Sarçi. Pavarësisht se një dekadë të reformës të drejtësisë në Shqipëri të mbështetur Levës është Belinda Vogël, ai nuk shkeme të. E ka motër more të shke, e ka motër more të tere. Janë një lloj. Pra, pavarësisht i dekadët reformës të drejtësisë në Shqipëri të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara, si e vlerësoni qëllërimin e shqetësimit dhe serioze për pavarësinë e gjyqësorit? Po, do të respektoj. Me Goligata ka duhet. Tani kemi jetë me Goligata. John, se është live. Qëndrueshmëria e shqetësimit serioze për pavarësinë e gjyqësorit, siguri dhe proces të rregullt ligjor me çarrisë të drejtë Dorëzoja i drejtësisë. Dorëzoja drejtësisë. Lidh Këshilli mos u fshi. Procedimeve penale për trajtime të parlamentare, të ngritur shqetësime për integritetin zgjedhor dhe përdorimin e mundshëm politik të gjyqësorit si armë. Ja prapë jeni. Përdorni si armë gjyqësorin. Përgjigja. Në partinë e pushtet, kuptohet partia Krim, që përballet me testin më serioz të pushtetit të shtretës, me shumë se një dekadë në pushtet, seria për i 4 pyetjeve të komisionit, këtu nuk mund të ishte në në kohë se sot. Jeni bërë objekt hetimi, objekt debati, në komision e jashtëm të dhomës së përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara. Komision e jashtëm të Kongresit. Në përfaqësimin e opozitës pranë Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Lidh Këshillin e rregullores, dorëzoni kriminalët drejtësisë. Dorëzoni të korruptuarit drejtësisë. Lidh Këshillin e rregullores, dorëzoni të korruptuarit drejtësisë. Kaq e thjeshtë është. Lidh Këshillin e rregullores të korruptuarit, dorëzoja i drejtësisë. Protestat e fundit të nxituar në arrestimin e zëvendës kryeministres thuhet në dokumentin e Komisionit Jashtëm të Kongresit të Shteteve të Bashkuara, arrestim të nxituar në arrestimin i zëvendës kryeministres dhe ministrës së infrastrukturës të kryeministrit Edi Rama, Belinda Ballukut, potencialisht për arrestim përgatisin një ballafaqim të vonuar për eksposh për pavarësinë e gjyqësorit. E kuptoni ju apo jo? E kuptoni ju ke mbroni humor. Ju mbroni një personazh që është bërë famoz në botë për vjedhjet me Edi Ramën. Votoni. Ja, kartona jeni vetëm kartona jeni. Si u Rama mos fisni fare, shumë keni Siç folë. dorëzut Erion Veliaj, do dorëzoni Belindën, pastaj Edi Ramën. Lidh Këshilli dorëzo të korruptuarit drejtësisë.
Mos u bëj bukeri korupcioni. Je kryetari i kuvendit. Mos provo qytetar. Qa pune fillon ti shkel s'ka të drejtë? Qa pune? Mbrojtjen e krimit, e korupcionit. Provokacioni urtë ndaj qytetarëve shqiptarë. Prania e Lubis në parlament është provokacioni më i urtë ndaj të gjithë shqiptarëve. Po t'jetë burë të vijaj tjetër, të mos shihet pas Belicë. Të vi. Nuk shikon kjo veç Ramës se së korupcione, o Niko. O Niko. Ma je fjallën do ja bo. Ne zot Berisha. E kemi mikrofon, Ky që më bëni sot është një provokim. Ju, jo në opozitës. Po të gjithë qytetarëve shqiptarë. Nuk mund të bëjnë ju, buroj, me korupcion. Ju mbroni ligjin jo korruptuar. Niko, jeni të ambosur sot, pas e dirama si provokatori klima i qytetarëve shqiptarë. Dhe flaka e këtij provokimi do të bjerë edhe mbi ju. Hapur një mos u bëni maske saj. Prania e Brigida Mallukut Tash të ka dhe juve. kur duhet të ishte dorëzuar para drejtësisë, është një krim, jo vetëm kushtetues nga ana juaj, por edhe një krim penal. Zoti Pendeshi. Sepse keni bërë çdo përpjekje, mafiote, që Mafiozër spark. që të vëndë kryeministra, që të vëndë të rëcit kini vullin, të vëndë një buare. Turp ju. Turp. Dil Këshillin e Rregullores të korruptuarit dorëzoja një drejtësisë. Kjo është fjala jonë derisa ju të zbatoni kushtetutën e ligjit. Zoti kryetari i kuvendit, nderuar kolegë të shëndetit të parë, edhe pse është një vit i ri, sesion i ri, shohim prap zakonin e vjetër, me shpresën që koha do t'ju bëjë të reflektoni. Kuvendi i Shqipërisë sot lidhet në këtë sesion të dytë në një moment të pozitiv e krenarie në arenën ndërkombëtare për Shqipërinë, e cila sapo është ftuar të marrë një tjetër rol të paimagjinueshëm në më parë për Shqipërinë tonë. Sot është këtu leza me 83 maska të saj. Amerikës, Një maska të Lubis. Nuk provokonin shqiptar. Po, kaftu Suel Qenër. Republikën e Shqipërisë, Kaftu Suel Qenër. Edhe Vietnam. Kaftu Suel Qenër. Edhe Vietnamin e kaftuar. bordi i faqes, Kaftu Suel Qenër. Edhe Vietnamin e kaftuar. Kaftu Suel Qenër në borç. Kaftu Suel Qenër në borç. ta vlerësojë fatkeqësisht Kaftu Suel Qenër në borç. të tilla me peshë të madhe. Kaftu Suel Qenër në borç. Për bashkët e cila është Mbyllja mikrofonit. ndoshta Mbyllja një kriminali, sa i përket një kriminali origjinal mikrofonit. mbyllja Po po është kriminal. për emrin e Është Shqipërisë, kriminal. për emrin e Ka përse shqiptarëve krasi. në përbërë, Ç'është ashtu? Ka përse krasi. armata e qysharve, të cilën që nga e shtuna ndarë, Po po. filluan të përtasin, Ja të përtasin, vllau në siamez fillim i kanë që Lubis. s'ka ftesë, ku është ftesa,
Na jemi ftesë. Po çfarë ftesa ka të gjithë? Edhe Vietnami komunistë ka marrë, ka treguar bravo. E kishte trajtu fiksi në Poshenko, një lloj me Bielorusi. Bielorusia me një anë, Rusia në mes e Tiranana. Suedi i përshon dhe nga lartë. I certifikuar që po si të vrasje. Përfaqësuar si juaj, po si të vrasje me bamba. Ja janë dy ndërmisht më të afërt presidentit amerikan Trump në Amerikën. Po presidenti Po ai Vietnami. ishte Lukashenko. Lukashenko e kisha aty. Vetëm pjesë që është vetëm shkëria e orë. Pjesë të shkëria e Vietnam. Pjesë të degradoi në kampin e qyqarëve, ku me procesimin e qyqet, filluan të dalin në Etika Qyqetimo që je ushtar i krimit. Qyqetimo që je ushtar i krimit. Qyqetimo që je ushtar i krimit. Ushtar i krimit. Qyqar. E vërteta është shumë e thjeshtë. Sa i përket kësaj çështje, që ti je një ushtar i krimit. Kemi rëndësi gjeostrategjike, por se se për vrasje që besositu. ishte dhe raportuar. Një lloj si që ti për Suedin. Një lloj si që ti për Suedin. Ai du që kemi në vetën shokë, dhe që akuzuar për krimet të të rënda. I ke ko për Suedin, për Suedin. I ke ko për Suedin. Po. Është rada jote. Po. Do ta bësh me Suedin. Shko bëje me Suedin. Bëje me Suedin. Bëje me Suedin. Bëje me Suedin. Një trafikant që rrimë në ti. Se me ne, e marrë ti edhe qyqarë që dy nga. Qyqari krimit. Qyqari krimit. Faleminderit Doniko. Filmoj. Jo, votojmë me elektronik. Kam. Ja. Do t'i shosh ja, i duket ai lubi. Ai duket. George Clooney ai, George Clooney. Ljubija. Largohet si antarë breshme nga Komisionin për Nismat Qytetare të Bashkëpunimit dhe Mbështetjes. Bëjnë ca ndryshime kod fasad. Largohet si antarë breshme në Komisionin për Mbështetjes. Me 24. Qytetar është djale e ju. Sta lubi. Për çështjen ligjore dhe stat publik. E kanë mandatet e krimit. Ta përfaqësojnë krimin kartelës. Mos kimea. 24 është dita juaj. Është A dita do të dish ta qytetarëve filmosh. shqiptarë. Dhe mos e Është ke djale e tyre, është ora e tyre. Votimi është i hapur, hapet votimi me elektronik. Votoni se kartona jeni. Ja ka thënë Rama. Mos flisni ta, vetëm votoni. E qani këtë pjesën.
dëgjova atë pampamin apo jo? 7 vota pro. Damian për ty kishte. Erbysi, atë pampamin e kishte për ty. Shkesh për tu, Shkuaj për zhjeni të da Bajram. Po shkoja si qenin vërsh për vla. Po e njohur ajo, e klikur ajo. Se në vla bënte garë për të marrë temat e Frankës. Ky akt kërkon E shumë do paguje ti me kohë. Procedura e votimit, një votim S'ke asë ndërë. Qarë kohë të pagush të jam të? Votuat. mbyllet votimi. 81 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër, projekt vendimi gatohet. Ku seanca mbyllet, seanca radhës. Bravo, ja morë dhe si hatë tozaj. Ajo është e njohur, janë dhe